Zyrat e kadastrës së Vlorës do të zhvendosen drejt selisë qendrore të agjencisë në Tiranë, në rrugën Jordan Nisja, pas problematikave të shumta në funksionimin e degës lokale. Vendimi është marrë nga drejtoria e qendrës së agjencisë së kadastrës dhe është firmosur me 23 janar nga drejtoria e përgjithshme Lorena Goxobelli. Sipas udhëzimit zyrtar, zhvendosja e dokumentacionit dhe e zyrave duhet të përfundojë brenda këtij muaji. Problematikat e kadastrës së Vlorës nuk janë të reja. Gjatë viteve të fundit, dega lokale ka pasur mbi 10 drejtorë që kanë qëndruar në detyrë për periudha të shkurtra dhe më pas janë ndorhequr, duke lënë pas vështirësi në menaxhimin e provave dhe dokumentacionit. Procesi i transferimit ka për qëllim të rrisë efikasitetin, të minimizojë vonesat administrative dhe të zgjidhë konfliktet e përhershme për pronat. Ky lloj transferimi nuk është i pari. Një vendim i ngjashëm kishte ndodhur në vitin 2021 kur zyrat e kadastrës së Durrësit u zhvendosën në Tiranë për shkak të proceseve të zgjatura dhe burokracive të shtuara që kishin lindur nga konfliktet për pronën. Ekspertët e administratës presin që zhvendosja zyrtare të Vlorës të sjellë një përmirësim të dukshëm në menaxhimin e dokumentacionit dhe të shërbimeve ndaj qytetarëve.